kur kur s'ka ranë prit. Edhe më kanë rrujt mu dhe kanë rrujt në derin e vetë që nuk kemi pas asë një problem ma të voglin që dikush të prit apo të ratëtohet. Kur nana nuk kara me fjetë pa i ratu pa i dhonë ushqim bashkë me bashkë shortën ti me gjitën dhe atërë e kanë shku dikun ka 3-4 gjithdo herë kur vishin edhe bishin në gjumë. Ramushi i bjen 7 ushtarë të plagosën e kishtë në kishtë të në oselës. Dhe i thotë do më franës, ka qenë familitarë, i thotë këta ti e din qysh mi këthen. Thotë e di që e keni një doktorë këtu, thotë bisedo me ta edhe unë javlon juve ndorë i len ata shtatë ushtar, kthehet edhe aty më thrasin edhe shkoj i shof shtatit plagosun, dikush ma dikush ma letë, edhe i marrë dhe unë kom pas kontakt dhe vazhdushem që i kom informu që mos t'ju mes vërgjë do të të kolegëve të mi, ka qenë Ilir Beqiri, ka qenë Selajdin Boshnjaki doktori, ka qenë doktor Burim Saciu, në gjatë regja, doktor në gjatë regja, ka qenë doktor Kris Deda, doktor Haji Kamberi, doktor Afrim Sulejmoni, doktor Gjok Kumoni, doktor Tom Kumoni, kanë qenë shumë, do të doktor Zez Kuqi, doktor Halil Hamza, e shumë, e shumë tjetër doktor Sabaudin Bityqi, dhe a këta që kanë punuar në spitalin e Gjakovës, që zdo nuk kanë hezituar ti shërojnë plak të ushtarve apo ushtrisë të Kosovës. Të farë me ata shtatë plagosën? Dhe ata shtatë plagosën i kemi qunë në spital, ko pas kohë, unë jo këmë banë në një spital, në, por, në, luftem, në spital, një në ko luftën, në spital në Gjakovës. Në ko kjo. e kemi pas doktor të kirurgjisë, femivullën, o konë doktor Hima që më të vërtet ka dhonë tash është dëshmorë dhe ka pas këta që i përmenda që gjdo her janë kujdes dhe duke e majt në shëfëcin matë ma dhe kurimin e tyre, shërimin e plagëve të tyre. Si shte mundur mi dërgu? Do të thotë ne i dërgojshën në spitalun personalisht, me emna ndryshëm, kanë qenë atëre librezat e bujqësis, librezat shëndëtësore të bujqësis, dhe me emna të bashkëfshatarëve të mi, ju epsha dhe ata i shtërëshën në spital, edhe për smundje tjera, edhe për plagë që mos të bjenë, mos hetohen, dhe që mos të në dur të policisë, sepse atë rakonë rëzik jeta e tyre. Por fatë barsisht, nga krejt këto këtë shërim që i kemi bo, askush nuk aronë në dortë policisë dhe gjithë mendoj janë këthysh noshë mirë dhe o gëzimi gëzime mëj madhë që unë e kom komdije kur ata janë shëruje dhe janë këthye pa asni problem në zonën e luftës. Dhe në kujtohët a brashe që ka qeni plagosën, rand, edhe më vjen tash t'i përmendi djemët që më të vërtet nuk mund t'i haraj, që mund që mos po i ledzoj që mos t'i hyn hak as kujna, kanë qenë një grup i cipit, e adnan krasnicit, me pseudonimin cipi, që kanë kontaktuar prej ditës par të luftimit me mu dhe e kanë pas si strehim familjen time. Zdo aksion që e kanë marë, do thot ata mas pari kanë ardhë, janë ushqyër, kanë pushuar dhe kanë kryer obligimet dhe të tyrat e veta ushtarake. Por, ajo që mund të them, lirisht, unë i falimderoj gjithë kujshit e fshatin tim, për rrëth që kur kur s'ka ranë prit. Edhe më kanë rrujt mu dhe kanë rrujt në, në derin e vetë që nuk kemi pas asë një problem ma voglin që dikur të prit apo të Dhe mund t'i përmendi, për shemë ka qenë dashamir krasnici, dashi, pseudonimin që ka qenë ndër luftarët bukër, të themi, i guzimshëm, trim dhe që ka bon disa aksione në qytetin e Gjakovës të kriminellet sërbë, të policia sërbe dhe dashi e shvra në qabrat do të thot me 9 maj vitit, po Më dë vitit 1999. Më dëvërtet, këj gru e kem pas një i kemi qujtë paketa. Edhe sa herë se vishin natën, vishin me armatim, edhe armatim të rëndë, nona e ndjerë jo ja pa lojka armatimin, nona juj, nona e ndjerë, si ka dhe mështë sembrin... nëna martë, dhe besoni që kur nona nuk kara me fjetë pa i ratu, pa i dhonë ushqim, bashkë me bashkëshortën ti me gjitën, dhe atërë e kanë shku dikun ka 3-4, qdo herë kur vishin edhe vishin në gjumë. Për ndryshe, këta gjasht ushtarë janë konë në koordinim të vazhdushëm me mu edhe për shërime, edhe për gjithë ushtarë që janë konë plagosur, a, ka, a po kanë pas të lashe me shëndetë. Tjertë, ka qenë Anton Leka, Pinqo, me pseudonimin, që i ka vuj 13 vite burg në burgun e Sërbis, dhe ka qëndruar heroikisht pa dhon asë informacion. Oshtë dënuar 13 vite dhe ka qenë mos shumë treja tërë kur janë konë ushtarë 16-17 vjetë dhe tri në të, të kësi. tri shumë, por që të edhe më të vërtet kanë qenë ushtarë për zdoj lavdatë. Tjetër, Granit Halil Osmani, edhe kjo ka qenë grupin e Adnanit Cipit, grupi Pinchos, Paketa, Paketa, grupi Paketa, këtë ta spjegoj Paketa, sepse e kom pas një interfon aty, që vishin pacienta, ma dinën Gjdoherë jam koni gashëm t'ju ndimoj, atyre familjev duke filluar prej Gramacelit, Dobriqes, Firajes, Novoseles, Novoseles, Novoselë Trakanic, Osek, Janosh, Sopot, e shumë gjitha ja anë, që më kanë ardë mu shëru për posë luftetarve, kanë ardë edhe si civil, qytetar, dhe më besoni që kur nuk më hezituar atë zhohëm prej gjumit në dyja, në tret natës, a në menëgjez, kur do jam koni gashëm që të japi mundësin të eme si mjek. Dhe tani granit Halil Osmani, kjo ka pas një aksident shumë ushtari zoti, një aksident ku i ka shpërthy mina në kjerë. Dhe tani jeton në Belgjikë me familje, por që ka pas pasoja bukër më dha. Si ushtar, i fuqishëm, gudzim, ka pas dhe mendoj ndoj që asë një herës hezituar që ta dveprojnë. Edhe në mos shumë, shumë tre, sa më që deqen. Dhe pasaj ka qenë Adonis Sulejmani, Nici, që dhe kjo tash është që 15 vite në Amerikë, nuk është në ushtëri apo në, i, me uniform, Lorik Berisha, djali e në djerit e në verberishës, ka qenë dhe kënë në rikë ka qenë shumë, shumë i zotë i si luftetarë. Dhe e përmena adnan Krasnicin Cipi, që këta zdoher, qëfar do informacione që kanë pasë për pacient, dhe sa her që është do të marë në mjekë e spitali Gjakoves, i kanë marë, i kanë prunë shpitime dhe unë i kom dërgu në Glogjan. Këta e këshin paketa. Paketa dhe... Se paketa dhe njëherë? Paketa, zdoherë e kemi pasë po sepse për mës muhetu dhe nëse bin në polici, këta mës më të rëgu asë emën, asë mbë edhe ndë thotë mës mu njoftë si emna por vetëm thëshin paketa jam edhe unë e qelësha derën sepse e disha që është grupi i cipit. Të pëthoni njësit gërilësh jërë zakonisht? Njësit gërilësh jërë zakonisht i, i mirë, mund të themë.